Thova, të isha mos me prek dru. Thova ta i mura, me da. Po, thova, që që i thënë dure ko. Du të të sallës duhet më nal, jo se duhet mi pas tesha sterile, tash që lejohet. Po, patjetër. Baba, po më një? Ah, Po më një? oh, oh, oh. I lazi jam. Ah, i lazani. Oh, oh, rame shkon se Po. guri. He? Qa të gjetë? Oh, gurin e megjës që e hoqa, që më kalu ta hiri. Te e kom marrë me si të nem ka kërsit, ka më Po, ka vetë e këput ka, me ja. zërë. A e shtyve bile heq? Ta mund ku do të me ku që të e qita. Hajde, hajde, Mos na hajde. vononi se ekipa mjekëve të prit. S'ka kur gjë për gjysore det. Doktor, ndërton. Të bëni Doktor është mirë. Hajde. Nuk është në operacion, po duhet mu bo. Hajde, doktor, faleminderit. Ja ka pëlqyer shumë e shumë sa. A hyni në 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 salla? Po, Hajde, ma sa flisë të rishë. Është. po që shto e kemi për sot. Po edhe shkolla që ti, kemi- dashur unë lo pak te si po rën shumë që kështu hey. Edhe për isha në telefon thotë për një fat kafe që kemi me piu në tjera, vërteta? Ej, S'vaj kone, unë jam duke marrë. Edhe kafe me piu, e sot do të natën, apo? Ha? A jetë Po, jam të? Kole, Po do prek. Hajde, po jo, po vetë për pak rekreacion. Hey, a e shtinën e pacientin po, salla? dhe është operacion i vështirë, lutem. Po mirë, asisten, me, du me marrë këtë asistencën. Asistencën me marrë, do të më një për me shti për në të Asistencën me këtë. Hajde, hajde. Djem, edhe më falë, zoj. Me i lajmëru për më nej familjarë tash. Po ne në hiç skeleta. Shumë lehtë, shumë lehtë. Ja dhe shumë vështirë. Po e kish pas ato kocka u busha ku më hek bis. Më të hajde, që doktor, veç pak, i le të presë që pak. I presë që pak. Haja, kam në të kujtashme. Kështu, më me meni tash përsi për ju dyja, shkoni në sallë e bëni pastrim. Pjesë që janë për fundit po në jashtë tavolinë, ishte një kese të zeza dhe të deni procedurën që po. Ato që janë për mi tavolinë, i merrni këtë ishtinin të enë që janë sterilizuar të kësaj. Po. Edhe kur të lajmëroni familjarët, ju lutem pak ma me inkuadrim si të rrë keq që i kujdes. Edhe me shpej pak në Prishtinë e zoti, edhe me bë këto. Pagesën mos e kanë kryer, kam bërë, po. Po, të kry. Shumë mirë, shumë mirë. E së operacion e vështirë ke. Shumë mirë. Duksion o, duksion i fortë, ka shumë. Doktor? Doktor, doktor, që, veç pak, tash u lajmërojmë, u lajmërojmë. Veç të rrasën e gjykës, krahën të qirë. Atë më është trunit. A i ke punën e... Edhe gjysë kish pas kur gjë, po s'di pse i vdekë me thonë për kush gjë. Po dhe unë e kam sa punën kur më thojnë në obduksion ki me bolë, zë edhe e prej. Po dhe, Edhe në vdekë kur gjë me drejtë, kështu si arsye të vdekjes. Po. Si me si me pas vdekje natyrale, qysh. Doktor, a do, do, do. Lazi, këmi që A e mirë. jena për këtë pacientin Ramën me Po, këtë që- gjatë. Po, e vërtet. Faleminderit që na pranut, po Jo, bënë s'ka marak se gjysore thatë zgati dy orë gjys. Po zotin se ke procedurë ku me sa sterilizimi i shpatave, pikave. Po di mu kompliku gjanat nga një herë këto në funksione qysh është. Është e vërtet çfarë. Ai një lot shumë anë. Pak, po, nuk tre. Qysh ka lut operacioni? Mirë shumë, mirë shumë. Operacioni ka shku mirë, është operacioni i dytë mas luftës që e bojmë na. A ke të mirë operacionin? Jo, po, që obduksion. Obduksion, jo operacion. Ky të korë do të operacion. Obduks. Sa të ke pas, Obduksion e kemi pas. Qysh? A. Të Obduksion. ma vopën, a, mirë. po, isha shtash.